aktivist politik, përshëndetje për ndërkombëtarin Benito Somares, për delegacionin nga Izraeli i cili ka ardhur na ndihmoi neve. Të nderuar familjar të dëshmorëve, sot jemi duke përkujtuar dëshmorët, të cilët 14 vite më parë përkundër terrorit serb për të lëshuar Kosovën, ata nuk e lëshuan. Atë por u flijuan me të vetmin qëllim që këtë Kosovë ta lëshojnë përgjithmonë ata që bën terror. Duke ngulur këmbë që të mos realizohet ëndra qindvjeçare serbe, dëshmorët në fjalë dhan shembullin se sa e shenjtë për ta ishte toka e Kosovës. Madje më e shenjtë se jeta e tyre. Ata lamdomir do t'i thonin Kosovës vetëm të rënë në tokën e saj, por nuk pranuan t'i thonë lamdomir nga ndonjë vend jashtë Kosovës. Ne të gjallët u kemi shumë bosh dëshmorëve, martive, e në radhë të parë duhet t'i nderojmë ata. E nderin më të madh u bëjmë atyre nëse nuk nderojmë armiqtë e tyre. Ne duhet t'i duam prejsisht ata. E dashuria më e madhe ndaj dëshmorëve tregohet nëse nuk duam prejsisht armiqtë e tyre. Ata i nderojmë apo lëndojmë dëshmorët nëse pak vite pas rënjes së tyre, në emër të kësaj apo asaj ideje, ne përkthelim palën e cila mbushi tërë Kosovën me varre. Për gdhelin palën e cila në vazhdimësi kësnohet se të të bëjmë shqiptarëve dhe më keq nëse na vije shansa për sëri. Të rënët për lirinë e Kosovës nuk nderohen nëse në adresë të Serbisë, pra në adresë të policit, ushtarit dhe politikanit sërb, gjdo vit nga Kosova dërgohen me qindra miliona euro. Duke dërguar qindra miliona euro për rrogat e policit dhe ushtarve sërb, ne në fakt nderojmë dhe ndihmojmë rastis dhe dëshmorve dhe martirëve tanë. Por jo dëshmorët, ne në fakt trazojmë qenjen e dëshmorëve dhe martirëve tanë dhe bëjmë vrasjen e dytë ndaj tyre. Dëshmorët tanë nuk shkuan në tokë të Serbisë për të pushtuar atë. Ata u flijuan në tokën e tyre, në shtëpit e tyre. Prandaj ne të gjallët u kemi borë që mos të ndihmojmë ata që erdhen dhe vranë njerëzit tanë në tokën e tyre, në shtëpit e tyre. Ne të gjallët nuk duhet të sillemi me dy ftyrësi, se në njërën anë nderojmë dëshmorët e martirët, kurse në anën tjetër me të madhe ndihmojmë armiqtë e tyre. Derisa ata kanë qenë në gjendje të sakrifikojnë jetën për hir të ardhmes, ne po dëshmojmë se jemi të gatshëm të sakrifikojmë, nuk jemi të gatshëm të sakrifikojmë as lakmin personale. Nga Krusha u bëjmë me dije atyre që mund të harrojmë sakrificën shekullore dhe luftën shlirimtare, se populli nuk do të pranojë gjendje pa dinitet, nuk do të pranojë përjetësisht të jetë pa integritet, pa tërsinë e saj që ja fali Zoti, sepse ne që jemi dëshmitarë të së djeshmës kemi për detyrë të ruajmë Kosovën, ta zhvillojmë e përparojmë atë në pajtim me çmimin që u pagua për të. Ju falënderoj.